Mirë se erdhët. Tani heroj nuk janë ata djemë dhe burra që të shpëtojnë nga dragonjt e nga këto, si që janë këto filmat, vizatimor, kolegë. Po. Por heroj dhe shpëtimtar janë ato që të shpëtojnë nga gjarprin dhe nga në gjarprin e vërtet. Po. Kuptova, avokadët divorcist. Nuk e di, nuk e di nëse mund ta quajmë kështu dhe Hysni Regja. Mirëmëngjes, Hysni, dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mos më thuaj që ke ndërduar gjarprin se nuk do të përballoja dot. Nuk ka. Jo, jo, ka. Ke? Ja, ja. Okej. Ti ke 3-4 gjarprin aty afër domun? Jo, sepse nuk donin dilin televizion. Ja, i kupton për shkak të ishin të ndrojtur. Kësaj ndërrugë si pa fobi. Ah, okej, okay, mirë, mirë. Në fakt, publikove para disa ditësh një foto që kishe 3-4 gjarprin ndërduar dhe ti qofsh. Jo, më se që ka? Po. Nuk e di, a i vazhdojnë luftën me këto zvaranikët, me qëfar... Ishtë një e mban gjarprin si që bajmë ne ndorë telekomandën. Po, ose telefonin. Po. Të më sak. Hysni, po sa vite të bënë që meresh me të profesion tani, se nuk ti ti sem gjë tjetër? Tani e bërë disa duash, do më... Vedëm në emisionin tonë, është e a dy që i delë. Po, po, është bënë shumë vite, po kjo është... Me një thonja, kjo është në formë dhe në tipi zoti, se nuk bënë gjësysh. Ti e i martuar, apo jo? Po, kom 5 kalamaj. I paq me jetë, i paq me jetë. Falinderit, respekte. Ku do e dilje që pyte i martuar? Sa nga ata, e kanë frikë gjarëprin, sa nga ata të pestë? Po jo, ta është vetëm bashortja ka pak e zvrikë se femit nuk kanë, përshka që jenë rritë shamëll me këtu sëndë që unë në nësëpë me tua dhe nuk e kanë paniken. A, ti para gjumë i të thë, puse gjarëprin, para se të gjumë edhe ato fjerë. Jo, po mirë, pakën, falë zotit bashortja pas ka frikër, kjo ka rëndësi dhe më. Që ka njëri normal atë. Unë do filloj dhe unë në shpi të mbaj gjarëprin. Se? Ti ke. Bukër shumë, bukër shumë. Nuk e di, po unë kam frikë nga rripi mesit, po nuk që e drejtë, dhe është pak i për drejtë, unë kam frikë edhe. Për shi si e mbanë, si e mbanë. Uas, dhe e bërë, Hysni, shiko pak, po të shohim që ti je po shtëpive, po shkallve. Po pra e thrasin, e thrasin për të përgjë i gjërpin. Mu më kanë thirë, për shemë që kanë probleme në përgjithë teritorin në Kosovës, po kom qenë edhe, jam kërnion që kom qenë edhe në Shqipni, bashkë në Tiranë aty edhe kom menagju një vend. Shumë është i malë aty në Shqipni, po unë jam i sakë për gjithë shka. Po ti masi i kapë gjerëprin, ti vreta apo thjeshti lëshon? Jo, unë apëshe, i në shojnë në vendet malore, ku nuk ka, për shumë... I lëshona i kolegë se u shqenë biznesin e vetë, që të vinë prapët i kapi prapë, se po ti vrasi. Jo, shakaja, mua jo, që unë jam i nje që pa mua parasysh i tujë që ta krejeset edhe i në shojnë në vend ku nuk ka popullat, për shumë. Vinë ata, vinë, maj me rrugën, s'ka gjithë se si, nuk është se dojnë njëri me të prish biznesë. Me gjithë atë, që ka, dëmëdhën, punë e jashtë zakonshme, kjo që bënë, dëmëdhën, në Amerikë shumë e njohër, si profesion. Po, po. Në Australi, po ashtu. Po, nga që janë shumë të ashtuar. Po ti e shumë i lidhur me botën e gjallë. Kjo është, më konë edhe krenorë, përshka që kur kanë Amerikani një eksish, nëse kur kanë Evropiani një eksish, në përshka tash përshama dhe unë jem këtu në vendës shqiptarë, kjo është knasi për që shka. Po mime, nuk e pas kur frikë ndaj gjalesave, ndaj kafshve, nuk e një... Të kom, unë e kom cekë disa herë në për do një lojme, ose dishka tjetër, në kom frikë vetëm për Zotit. Vetëm për Zotit. Ku është vëndi më i cuditëshëm që mund kesh kapu një gjarëpër? Në cilën zonë... Vendi më i çuditshëm më konë para dikun rreth 2 muajve që e kom postu, që e kom kap për herën e tret gjarprin që është më i helmueshmi në Evropë që thirret viperka, e kom kap, ajo është shumë një gjarpër shumë i rrezikshëm edhe më ka kaptu pak një parë pjesë dorës aty, po zotit jam shumë mirë. Të ka pickuar? Po ku e kape këtë? Po më ka pickuar. Këto kom kap para si ka 2 muaj këtu në këtë vendin e ri ku ka marrë për të ndërtuar kopshtin në Rëzinë, quhet. Në komunën e Gjakovës. E kuptoj, domethënë. Po në rrafshin duka qini. Ka përshtypjen se me gjarprin ke punë kryesisht tani që ngrohet moti, apo jo, sepse ata dalin që ngrohen diell. Po, është shumë, kjo është shumë e vërtet, mund të ketë edhe, për shembull, edhe kur është një klim pak më aftoft, nëse ndizet ose në vend, ta qyrim nga këtu në Kosovë, po drumë,
hipodrom do më thonë që i vendosin sanë të poshtë, shtetis, aty e ka një dhomë, edhe kur nëzhet dhoma, edhe aty mund ndelë të një në kuën e dimit, për shkak që temperatura nëzhet, edhe i ka qëndru, për shambull, ma gato hinja aty për parën, edhe të një kur nëzhet klima mundet me dalë. Por, e sakta është që tha i ndërru një më shumë të kur nëzhet kuën. Ne në Tiran, po më mirë mendja në Shqipërinë e Mesme flas, po më mirë mendja në gjithë shqiptarinë, kemi pas një zakon, kemi pas një lloj gjarpri që e përdornim si kafshë shtëpiake, që bolla ose bollçardea, ose si i thonim. Është shumë e vërtetë është. Që është një gjarpër i cili nuk është elmus, por është bajagi i madh dhe ndërkohë mbante larg nuse lalet, ruante në një farë mënyrë shtëpinë. Do më ta tregu një histori që e kom tregu disa herë për që ta shka a folje ti, për shkak që unë e kom bo disa herë apel që të kanë kujdes kupli edhe pisajnë, ta shti për shkak që në përvendet tonë në përgjësi, në për shumë qytet ose në për shumë shatra, kanë jem shfaqër edhe këta brejtës mi, do më thonë, edhe ta shti për largimin e tyne, popolata për blenë disa lakuma, për shemëll ose disa helme, për që jesin në për objektet e tyre ose parreth aty dhe ta një të shkojnë e konsumojnë. Edhe ata për 2-3 dit jenë të ta qyrë me një fjallë të rëluar ose të blokuar edhe këtu një selale ose kjo bolla që e të e këti shkojnë e konsumojnë. Do më thonë që e konsumim që ka bo me ata dhamë. Edhe gjithë me pas një desë nëse të kafshon në ato për shembull ditë ti mund është më konë edhe ti helë mund të një të sajnë. E për atë arsye i kumbo apel gjithë popullatët të kanë kujdesë dhe viktynë për shkak më stabojnë, për shemë më nëzjo më thonë jeni kosh të elbus edhe të bojmë në i shaka me tonë se mund të kanë pasuja popullit. E kuptoj, dhe mundu me pas kujdesë, parësi se kemi si kafsh të pjake, dhe me pas kujdesë, këse o konë një rast kështu që kom të sekunë edhe i ka kumë hek vajtë në disa më se bënë nëzjo se komët dërgu në spital edhe që ashtu ka ndodhë, ka shku në spital njeri që ka hongër bolla. E marrësh. O zotë. E marrësh. Po bolla sa e madhe është? Po në varë të ashti, për shambull të bolla, se kjo është dhejnë 2 metra, për shambull, 2 e gjysë, po është edhe një vojtjetë që në shumë ma agatë, se këtu ka dhe deri që i kom e fotografi, se poplën të ashti ka një besim shumë të malë tonë, dhe për gjitha vendë, mështetën vishtë të unë, për shdo një problem që e ka, jo vetëm për më gjarpe, po kanë probleme, mësën e të ndrysh, më shkajnë të rëzikshme, edhe më thiri për shdo një gjonë, dhe më kanë qu fëtë që unë i kom po, dhe më thonë, edhe 5 metrat gjata. 5 metrat gjata, për që nga piton? 5 metrat gjata, dhe i kom të shmi, i kom të shmi. Po është në formë pitonit, po piton nuk është. Është formë pitonit, por nuk është piton. Sa paguash për këtë gjë? Unë nuk jam lenë, për shemë, për sa mujnë për shemë më pagu njerës dhe asë më ndalë kërka eqë, po unë e këmë pëmë ma shumë këto për hirë në gjotit edhe të poplit, po qëre, tu e du të me kuptu edhe poplit në përgjësi se edhe unë e bëj shpenzime shumë baja, hupi ditën e kuptit edhe hupi shumë sen dhe për shemë kam karboronti edhe ameni, po edhe jetën e këmë në rëzik, edhe poplit du të më konë të arsitu më pak edhe më konë të vendishim se du të një farloj pages me 50 euro ose të azuj 100 euro marë këtu në Tiranë, a janë lenë që janë lenë? Jo, do më thënë absolutisht do të tegjë shpenzimet, plus edhe një farë, do më thënë shpërblimi për punën në rezikshme, për ndryshe i që vetë. Një farë do më thënë shpërblimi për punën në rezikshme, për ndryshe i që vetë. Unë nuk e di vërë ti të shmimin, që ofse hynë gjarëpë i shpit të kundë, më thënë, ose më hajde merë shpit, se unë kërë shpit nuk rrimë. Pasë nuk rrimë, po e shumë do të gjarëpë i nga bide. Do më të atë regu e qëto më të alidhë me ty, se e shumë bukër e këtë cekë, ishë me një vend me një makinë dhe unë kur shkova, tha unë do të djegi makinë, nuk do t'jim tjetër. Edhe kur shkova aty, ta është dibona rrugë, i thash e ki vetëm shpenzimin e njoftit edhe sa të dusht t'ja mene, tha jo, marrë tha po mamaj, ti kom po thupe e dje ki makinen, këtu të dhimen me me jepu 50 euro, në s'pojnë i këtu vopë me në qiptarë. E drejt është kjo, sigurim jetë e këti është një? Jo, mo, s'kom kur falloj sigurim, vejsh vejsh zotin e komet. Vejsh zotin e të kom sigurim që më rrunë për qdo një gjonë, që unë e kom reziku, për shemët disa shumë jetën për shkak të banjorëve, po zotit e mija. Falë zotit. Por shiko, ti e shty një qikate, nuk është puna që thjesht i shpëton njerëzit nga gjerëpërin, nga kjo, po ti edhe i fut ngoj. Dhe më thamë, kjo pjesa e asaj që ti, dhe më thamë, kjo është e tepër. Në ngam, ndërrujme, në këtë punë, për shemë njerëzit, të kuptojmë se njerëzit kanë fobi shumë të malë.
Elloni nuk shkoi për shembull për shkak që hajt pe e bënë në një parloj për shembull reklamës e diçka tjetër, po unë jam shkuta më jetë për shkak që unë e kuptoj, por është një vend ku ka fëmijë edhe çfarë fëmijë do të bëjnë, që se ka për një gjarmë. Edhe unë jam shku për shkak të në sanë, se unë emrin e kom pas gjithë që më kanë juftu rrafshi Dukagjini si person si ish një rejtë për gjitha gjonat, e kuptohëm. Po të një medjet edhe anë jem bëni një shumë i popularizum edhe në përvendet e Europionën po mjojnë shumë fartë. Të në kom edhe për Evropë që më shkujnë gjithë shka. Për shumë për menagjin e piktujt e unë menagjin me kamera në përvendet të anë edhe i kom me dëshmi, se unë këtë sandi kom me dëshmi. I rruj, dikur që më thëtë, ku është ajo që i ke folë, në fillë mujë më të apostu edhe me e po vetë. Të më thonë një në gjopë të në vëndë në Evropë dhe gjithë ka. Po, është kështu problemi. është problemi kështu se këto pusin që e se këti, unë e kom përshka që i dua. Në përgjithësi, ja, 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 ja. Pa loj... Ja, nuk i do. Pa as i loj interesi. Jesh në asë fidon edhe tjerëve që ju e shi... Asë nuk i shikoni do të unë i kapë dhe i put. Do më dhanë, është për të regu superioritetin të atë. A ti se bëndo? Qa të bëjmi? A i put dhe ujë qërë shmëre. Unë e ka dhej... Ujë qërë i të put në balë. Unë e ka dhej polë zotit që e ceka me e që e kom një atësi. Unë nuk e këqyrë shka mundet më dëmtuaj mua. Për shumë se në njëse e bojmë një analizë, shka mundet me pos pasuaj, unë e të një nuk duhet asme e apre. He drejt, tani je duke hapu një kopë zoologjik tjetër. Unë nuk i bëjtë të gjona. Je gati duke hapu një kopë zoologjik tjetër. Me qëfar kafshës? Me kafë tegra? Po me kafë tegra, po ka edhe kafshë duke, s'kur gjithë kopësit zoologjike, për shkak që unë e këto kom hapë edhe kom thonë, e kom cek në fillim që dhe ta hapi, për shkak që kemë edhe në një kopës për femi tonë. Për shkak që kemë është në formë një shkollë që po edukohen edhe për e kuptojnë shka do më thonë një kasës e një shpenzë dhe një shka që duhet me trajtue, jo me kesh trajtue. Edhe, po të gjithë që une ju cicirej ose ju spigoj, kajtë në zonë të shka vinë, pa më pas ju shka do të vinë ose popolata. Edhe kjo është knaqi edhe është një shka bukur edhe kom një vend shumë shumë bukur, dhe tjo ka zemë ashtu në vetëm pak mundi me e poshë, para të tjene është të mërmollë, mund të cijet në të. Ujku Trump, ta një mbesu të kemi ujku Biden. Pa. Apo jo. Të shofim, të shofim të armen edhe gjithë shka është të bukur, për gjithë. Okej, do jemi në pritje. Ja, shumë kafshë në vesh me pas. Jo, kemi për të ishtë një që të shkojmë atje dhe s'kemi shku. Do të shkojmë të kjitë tyti se në ka. Jo, kemi për i këtë për të ishtë një. Unë i kom thonë disa ari një të mirësorë dhe ju mirë presë dhe kom respekt gjithë mund për juve. Aty, deri të e këto ka projtë po vimneve, po aty ke ujku Trump e shofim me dylbije, shofim nga larkë. Jo, ma dhe se shti butë ujku Trump, me të të klasë anglisht. You are fired, i thunë. Ysni, po sigur larkë qoftë të dilje në kobra për para. Si do reagoje, sepse është e pa njohër për ty? Une jem një një që nuk kom qefë së kërtirë, si pojnë e bëjkton dhe bëjnë ato, bëjkton pa e bëjkton, për shumë pa posë këmë tokë të amenej. Po une kom thonë qdo një sen, nëso është tojnë të të shifë që ka bëjnë njës në regja. Oke. I përbalon gjitha. Po. Oke, në ashtive të dridurat, po në përbalon. Jo, shumë veta e kanë fshirë ABC-n nga televizori, sa për atë momentin e... Ka plot tjerë që e kanë futë ABC-n televizori tani në këtë moment, sepse dhe fushatë elektorale, po vjenë, duen. Oke, janë gjitha bashkë. Kristine, ne të falëndorem shumë. Kota që ajo puthja ishte me gjuha po pa gjuha, se nuk e gjuha gjabë që... Thuë tani që nga ka dërgu sëmësë në privat, Gaz Bardhi ka porosit dy copë. Imagina sigur të të marrin telefon që është një gjabër të spaku. Unë e për shkak se e ndërru nësë nuk e kom mërë asë një gjarëpën, së unë i kom disa gjarëpën e shumë bukur edhe jënë veçantë si ta qujmë si ratësë ndani, për shumë kom piton ndryshëm edhe do kërjesë shumë bukur, i kom dhërat edhe nga punë sa që mi kanë shumë nga Amerika, po do e dojmë herën tjera. Pa tjera, pa tjera. Shumë të zemë të. Gjithë mirë aty s'ni, miru pa. Të gjithë regullushëm, me respekt të gjithë vonë. Të gjithë si gjërë të rinjë, miru regullushëm dhe ne tu. Ti të dyse. Miru pa. Ja i madhë, ja i legendë. Kemi 30 sekonda, se sot jam sy e veshkë të ty, qëfar kemë shuar sot aman. Mire nga fundi. Me Beck Loverin, po. Atere, me Beck Loverin. Beck Lova. Beck Lova. Beck Lova. Beck Lova? Beck Lova. Atëhere, nuk e di pse shqiponja jonë, të gjitha pendet i kalquar. Po, pra, po, e bukur, e saktë, si, e qartë. Si metafora. Metafora ishte shumë e drejtë. Faleminderit. Pjesa dytë ishte... Ciklisti. Ciklisti. Atëhere, ju luta Zotit gjithë jetën për një bicikletë, nuk ma dha. E voda e bicikletë, ashtë i lutem Zotit ma fali. Gabimin. Është shumë e qartë. Shumë e qartë, Gjarprit? Gjarprit?
jo. Ti si nga ato që ke frikë shu, edhe sigur. Jo. Qa është ajo të mbrapa, se më duket si... Do të vinë në 4-9. Pas pak me fërët, shoqë në vënd të lulleshtrydheve, nuk e di nëse më bënë sytë mua, ka marë qërshi, por... Edhe, qa ka këtu? Po më prishë të jetën, more. Prishë jetë foton? Më prishë foton. Lorenza, ti ke frikë nga gjerëpërit, apo i gatuan? Nuk ka asnjë gjallat i bën shumë mirë. Me gjarprin. Po, është e vërtetë. Mirë, pra, vetëm pas pak me zonën Florenca do bëjmë krep të pjekur me qershi. Po. Me qershi. Krep i lupo. Prishi foton.